Mirëmbrëma dhe mirë se vinin kallëzo për një me. Sonte do të mund t'i ndjekni dy intervista. Njërën e kam zhvillu me ambasadorin Suedisë Jonas Westerlund, ambasadori Suedisë Kosovë pra, edhe tjetra është intervist me Kimete Gashin, anëtaren e Bordit të organit shqyrtues të prokurimit OSHP-së. Ambasadorin Suedez e kemi ftu për shkak se Suedia e ka momentalisht presidencën e Komisionit Evropian, pikërisht në kohën kur kosovarët e morën vendimin për liberalizimin e vizave. Në anën tjetër, Kimete Gashin, anëtaren e OSHP-së, e kemi ftu për shkak se kjo është anëtarja e organit shqyrtues të prokurimit, të cilën Ministria e Shëndetësisë kërkoi që ta shkarkojnë, pra që parlamenti ta shkarkojë, për shkak se Ministrisë nuk i pëlqeu vendimi i saj për tenderin e shumë përfolun të insulinave. E ajo deri më tash s'ka dhënë intervistë për media, ku ndëgjohet verzioni i saj. Të ndjekim së pari intervistën me Kimete Gashin, anëtaren e Bordit të OSHP-së. Kimete Gashi, mirë se erdhe në kallëzo.com. Kallëzona mas pari, kush o Kimete Gashi? Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën, po një ndihem si në shpinë tem. Pak jo ma rahat se nuk po isho 20 veta këtu. Si në parlament, a? Po pak ma rahat. Edhe shpresoj që kam e t'i dhonë përgjigjet e duhuna. Unë jam Kimete Gashi, jam e lindur e rritur këtu në Prishtinë. Jam zgjedhur anëtare e këtij bordi me 23 qershor 2022. Ju kam nënshkruar një rekrutimi gjatë zorshëm, kam rri për me u zgjedh, kam një farë bagazhi goxha të madh. Çfarë kualifikime ke? Unë për dallim, unë jam inxhiniere diplomuar pranë Universitetit të Prishtinës, jam edhe master pranë këtij Universitetit Prishtinës në inxhinierinë e komunikacionit, jam ekonomiste në drejtim menaxhment, kam një master aty, edhe jam juriste diplomuar, po ashtu edhe kam edhe provimin e jurisprudencës. Jeta na ka sfidu që është dashur me i kry këto shkolla për me siguru një vend punës. Mirë, gjithë këto shkolla, po thu, po m'dalin 3 fakultete, po punë, sa vjetë punë përvoj ki? Edhe ku ki punë? Unë kam punu vazhdimisht në 2-3 venat punës, kam punu si profesoresh në shkollën e mesme teknik dhe në shkollën e mesme Shtefan Gjeqovin të dyja këtu në Prishtinë, 7 vite. Paralelisht kam punu dhe kam hynë një kompani sigurimesh, njona prej ma seriozët në Kosovë, aty kam punu 15 vjetë, ku 10 vite të kësaj karriere aty që kam qëndru 15 vjetë, kam qenë drejtore një departamenti të damëve, nëse keni njohuri, është njoni prej departamenteve ma trona në një kompani sigurimesh. Po shkojmë te karriera jote si anëtare e Bordit të OSHP-së. Duna po bona direkte me njëherë, po tëmë për mu zgjedh anëtare e Bordit të OSHP-së, dukesh mi pas naj lidhje në pushtet, apo në partinë e cila e ka shumicën, a kiti naj lidhje me vendosje? Jetë, apo duket krejt këj bagazh që nuk konsumu dhe i tash unë kam pas naj lidhje, cilën do qoftë parti ose tash, unë jam ma partiake. Unë nuk është hera parë që kam apliku, unë kam apliku edhe në vendet tjera të punës, mirë po, ambicjet e mija kanë qenë që unë duhet të bëhem ose gjyqtare, ose prokurore, ose një bërë që do t'jap krejt ato njohurit e mija dhe do të kontriboj. Realisht është që nuk kam pas lidhje as tani, as ma herët me as një parti. Mirë, e për mu zgjedh dhe arsyeja pse unë po thoma ki lidhje, sepse kemi pas këtu anëtar të Bordit, për shembull, Këshillit Pavarur për Minjera edhe Mineralet, ata na kanë thonë, para se mu zgjedh, i ka thirrë kryeministri mu taku edhe mi njoft. Ty atë ka thirrë kryeministri mu taku? Jo, jetë, unë e thom këta publikisht. E naj deputetat ka thirrë? Jo. Asnjë? Jo, jetë. Bile, mu vjen keq prej atyne deputetve adet që isha në komision, se unë ngatrojsha edhe cilit me u drejtu në kuptimin asem në që avdi. E prej kabinetit kryeministrisë atë ka thirrë dikush? Jo. Do me thonë publikisht, kur na ka thirrë, masi jemi mnu prej kuvendit që na ka kriju një... Jo, para, po folë para. Jo, jetë. Okej. E me që votat e qëtyne kuvendit, po thu je zgjedh pat njoft, edhe më fund tash me qëtë kuvend,
Po kërkohet shkarkimi atë. Çka o puna? Në fillim, kur kam apliku për këtë vend pune, në rastin e parë është anullu ky konkurs. Për OSHP, për Bordit OSHP-s. Mas ne u hap edhe një herë. Edhe nuk e di, e ndjeva që unë duhet me qenë aty. Përsëri aplikova. Herën e parë nuk kalova, herën e dytë kalova. Do me thonë prej 26 veta sa kishin apliku, është formu një komision prej organizatave të ndryshme që e ka pa qeveria të mirëqenë se cila do t'jenë, dhe nga ta 26 veta i kanë selektu dhe kemi met 10. Nga këta 10 veta që kemi qenë... Ka dal. Do me thonë ti i ki kalu sitës së vetëvendosi, se ata ka një farë site, komitetet e ty në i këshyrin mas pari kush me hin intervista e kush jo. Ti ke qenë për 10-ve që t'kan kalua? Po, unë nuk e di. Për një me nuk e di që shkon kjo se unë në politikë fare nuk di. Asë sot s'pe kuptoj politikën. Po i kom kalu, që ato komisionin e pare kom kalu. Kom rënë 10. Dhe në këta 10, mas nej është me propozim të kuvendit, të drejtuar këshillit gjyqësor të Kosovës, është përcaktu një komision i përgon prej 3 gjyqëtarëve që ka qenë një i shkallës të parë administrative, një i shkallës 2 që ka qenë komercialja dhe një ka qenë i shkallës 3 që ka qenë shkalla supreme. Prej këtyne 10, njëni prej antarëve aplikantëve që ka qenë, ka hek dorë dhe kemi met nëndë që ju kemi nënshkruar dhe intervistës të fundit. Këtu unë besoj që nuk është e di... E prej qëtyne nënëve që keni kalu, ka që ky këshilli me gjyqtar, kallëzon, ti e prej sa vetave që kim ri? Unë kam qenë e treta. E treta, sepse 2 tjerë i ka emru qeveria pa kalu në komision të intervistave, apo? Kështu, nuk e di se si ka ndodhë ma herët, veç që ati komisionit fundit që unë kam qenë aty, ata ju kanë nënshtruar dhe qasoj. Për ma herët, që shka ndodhë aplikimi, ajo pjesë nuk e di. Edhe Kimete, apo na kallëzon mas pari, kur hinin që të institucion, qka bone që një vjetë? Sepse ne si publik po të njofin vetëm momentin, jo të boj njoftin në momentin kur Ministria Shëndetësisë kërkoi shkarkimin tënd. Para shkarkimit tënd që një vjetë, qa ki punu? Na, kur kemi shku aty, kemi gjetë një grumbull dosjeve të cilat kanë prit për me u trajtu. Aty e kemi marrë një vendim, se dikun kanë qenë, nuk di, me numër në shta e gabaj, 171, 174, kështu që ato kemi marrë një farë vendimi, gjithë antarët e Bordit, dhe kemi thonë që ju ka hup edhe koncepti, edhe ka hup gjdo gjo arsyeshmëria, çmimeve për shkak të pandemisë, po dhe kemi husit pa lejume. 170 ankesa i keni hup? Po, herën e parë. Masa ne kemi fillu me i trajtu krejt radh me radh. Njona prej tyne krejt problematike ka qenë kjo e cila... Megjithatë, po vyn me ditë, ti në sa raste ke qenë përfshime si kryetare e trupit gjykuesën në OSHP, sa raste para se mendote insulinat edhe për çfarë shumë a bëhet fjalë? Për çfarë raste ki vendos? Jo, unë pjesën se si zgjidhemi na e ka në kompetencia ka përcaktu ligji kryetarës të OSHP-së. Kryetare OSHP-s, ty zgjedh a kime qenë kryetare e një... Kryetaria OSHP-s e zgjedh antarët edhe zgjedh kryetarin e landës. E ti kryetari landës në sa landë ke qenë kryetari landës? Unë tani me numër nuk e di, po kam pas raste që kam pas vlera 30 milion, 20 milion, për cilat e 5 milion, se jënë të ndaja. Po tash, emnin e aktiviteteve nuk e kujtoj, po ministrit e ndryshme. Do me thonë, rastet të cilat i kom pas të gjitha kanë qenë sfiduse. Kur po tu i ke pas, ke qenë kryetare, ka zgjedh kryetare. Por edhe kom pas raste edhe me 900 euro, 1000 euro, sepse i kemi edhe një shumë të cilën ti përcaktu është një antar. Do me thonë, ajo nuk është që ti zgjidhësh për shkak që e nje një procedurë ose diçka, po varësisht se qyshe parashe kryetarja, cili është pak ma ingarkum, cili e ka tash, sepse unë e konsideroj që është një farë shorti. Nëse njoni, po mendoj, tash po interpretoj edhe pjesën tjetër, nëse njoni është pak ma në zonë, atëherë normalisht që kryetarja ka me bo një zgjidhje të tjetri. Varësisht nga kompleksiteti, puna ngarkume, qashtu edhe kalon. Mirë. Për arsye që ky tender
është i gjatë, i komplikuar më shqel më ati, mu po më interesën kronologjia, po shkojmë te e tenderit insulinave, edhe po du me nis prej vendimit që o marë edhe pa hyti anëtare e bordit OSHP-së, apo pa uri zgjedh ky pa bordi i ri. Çka ka ndodh me tenderin e insulinave para se me orë në OSHP? Për para se me orë në OSHP, kishte qenë një vendim për cilin kishin paraqit njoni prej operatorëve ekonomik në këtë rast, dhe bordi i kalum me numër 240-21 e kish kthy në rivlerësim. Do me thonë, ish bordi kalum ka vendos me kthy në rivlerësim që tender. Po tash, qka deshta me thonë atë kuptimin që i përmena që ato 170 dosje. Kur e kthen bordi i kalum që kthehet në rivlerësim, Ministria e Shëndetësisë përsëri e rekomandon një operator ekonomik të caktuar. Veç ka dole, nuk e bën rivlerësimin? E bën rivlerësimin dhe përsëri e kthen një operator ekonomik të cilin ka konsideru që i ka plotsu kusht. Mirë, për neve o më rëndësi, menoj që edhe për publikun, duhet me cek që është rekomandu Mediteku edhe prej ish ministrisë. Unë e kisha dosh mos me hi në atë pjesë. Po ti s'po do me hi. Po unë menoj që populli duhet me ditë që është rekomandu edhe në kohën e Armen Zemës, Ministri Shëndetësisë, edhe në kohën e Arben Vitis, Ministri Shëndetësisë, është rekomandu kompania e njëjtë për me e fitu këtë tender. Është rekomandu Mediteku. Veç me ditë që nuk jemi të folë për kompani tjetë. Tash unë duhet me të tregu diçka. Unë e thash një gjohë që unë nuk jam me politikën. Do me thonë nuk kam qenë asnjëherë. Dhe nëse ti më thu në dy konat se kush ka qenë, nuk e di. Edhe muj me dezinformu. Ani, unë veç po du me të kallëzu Kimete që unë i kom pas të dy kompanit këtu, prezente, edhe ata ma kanë konfirmu. Atëherë jemi në rregull. Shkojmë tutje, po mendoj që ka nevojë publiku me ditë, sepse janë shpërnda shumë dezinformata lidhur me këtë insulin, unë e po kom qef një herë me qartësu që fjala është për të njëjtin kompani, nuk është e vërtet që një minister e ka shty njërin, një minister e ka shty tjetrën. E njëjta kompani me Ministrisë Shëndetësisë ka fitu, e kanë zgjedh si fituese. Shkojmë tutje. Është e vërteta që dy herë e ka shpall të njëjtin. Tash nuk e di pjesën e OSHP të ndryshme e kanë marrë të njëjtin vendim. Po, tani shkojmë te rrolla tjetër. Insulinat kanë qenë duke prit në atë pjesën e grumbullit lëndëve. Njona prej tyne, edhe na i kemi hudh ose i kemi qujtë si jashtë afatit për shqyrtim. Dhe ka qenë do me thonë fuqi ka qenë vendimi i autoritetit kontraktues, i cili ka qenë i shpallur ai operator ekonomik që e ka pa të arsyeshme Ministria e Shëndetësisë tjetë i rekomandu. Edhe mos të harojmë, qaj operator ekonomik ka ofertu 400.000 euro ma shtrejt, Ministria ka thonë mi adhon ati, sepse ka autorizim marketing, edhe pse operatori ligji prokurimit thotë, që ja keni përkujtu ju Ministrisë, që duhet me fitu ma i liri. Jo, na nuk ja kemi përkujtu ashtu, na veç i kemi thonë, sepse këto meta borç, ai edhe pse e ka pas shpallur një operator ekonomik i cili ka qenë e ka konsideru që i ka plotsu kërkesat, përsëri Ministria e Shëndetësisë nuk e ka vazhdu aktivitetin me atë autoritet kontraktues, me atë operator ekonomik. Dhe çka ndodh e ka anullu. Këtu fillon qasja jonë. Dhe kur e anullon atë aktivitet, është dispozita e 162 ligjit prokurimit që e përcakton sakt kur mundet me anullu një aktivitet prokurim. Çka ka thonë Ministria? Ministria e Shëndetësisë tash në vendimin e parë, po të gjitha vendimet i ka, nuk ka autorizim marketing, njoni tjetri nuk ka validitet të ofertës tjetri, do me thonë jënë kanë, arsyetimet jënë kanë të pabazume si pas ati nenit që e lejon ligji prokurim. Pse të pabazume? Sepse dosja e tenderit, tash shkojmë pak ma thjesht e bojmë këtë punë. Kur një autoritet kontraktues, në këtë rast Ministria e Shëndetësisë, ka nevojë për me ble një barnë, ose një laborator, ose çka do që të ka nevojë ajo për shtëpinë e vet. E formulon një kërkesë, një dosje tenderit, që quhet dosje tenderit. Qatë dosje tenderit, që ajo shtëpi i qetë kriteret se kush mundet me orë me i pru ato barnë. Këtë rast, bjeri shkurt, kriteret kanë qenë? Kriteret kanë qenë, janë leju edhe me udhëzim administrativ, edhe me autorizim marketing.
Me udhëzim administrativ në kupton që mund është edhe pa autorizim marketing, edhe me autorizim marketing. Po. Do të thonë, kanë leju në kritere, kur është hap konkursi, kur o hap tenderi. Po. Edhe për me dëshmu këto dhe ma mirë, Ministria e Shëndetësisë, që ajo shtëpi që e ka qitë, që ka nevoj për që ato borna, e ka bo tani një raport vlerësimit tenderve, tash mu nuk po më duket shumë në regull mi o përmen emnat, po mujna me, sepse është publike kjo, edhe e kanë cilësusit përgjithshëm. 2 operatorë ekonomik i kanë cilësut përgjithshëm. Njoni nuk ka pas autorizim marketing, tjetri ka pas. Dhe një operator të tretë e kanë eliminu nga gara, e kanë diskualifiku, sepse nuk i ka plëcu kërkesën si pasoj dosje tenderi. E t'jetë të folë për cilin vendim cilës datë? Këto jem të folë për vendimin e Ministrisë Shëndetësisë, qysh në fillim vitin 2000, më falë, 8/2/2021. 8/2/2021. Mas kësoj, tash, përfundimisht, këta kanë shku njerë këto, pastaj ato, dhe nuk u kone jonja kjo. Kur është eliminu, kanë dalë në kundërshtim me qëto, sepse kanë thonë që na nuk kemi për shembull operatorët përgjithshëm, njoni ka te kalu vlerën, masane vendimin tjetër ka thonë s'ka validitet, vendimin tjetër ka thonë s'ka udhëzim administrativ, që i bjen? Nuk kanë respektuar dispozitat ligjore të nenin 62. Kush jemi na? Na jena organ administrativ. Kush jem na? Qka dim na se kush është ma e mirë për popullatën? Këto i din Ministria e Shëndetësisë. Dhe në qoftë se Ministria e Shëndetësisë të kish bo një anulim, me thonë, hej, këto është një ndodhje, një ndryshim i ligjit, sepse kemi konstatu se që ky ligj nuk është i mirë për popullatën, ose ky udhëzim. Po du prap me thjeshtu, me pas vendos, Ministria po thot, është qelë tenderi me ish ministri që e ka pranu pa autorizim marketing, tash e kena ndru menjen, po e thjeshtësoj, e ka ndru menjen, po dojnë veç ata që kanë autorizim marketing me fitu. Qka është dorë me tash këtu po të përmisoj pakit. Nuk munësh në prokurim kur t'hen me ndru menën, ose me ndru regullat e luje. Qysh më së munësh? 3 vjetë kanë kalu? Tash, po nuk munësh, ti këto dush me mbyll. Dush me gjetë bazën ligjore, argumentin, faktin. A muj me gjetë bazën ligjore? Na e kemi këthy në rivlerësim. Ministria e Shëndetësisë e ka për detyrë me gjetë një provë, një argument, një fakt, pse po do me anullu. Qaq, është shumë e thjesht bre kjo punë, nuk e di pse o dhe këtu. Që une po të kallëzoj, në bazë dokumentave që i kom po, une që smirë na vesh në shtacion juriste, po ka thonë, Ministria e Shëndetësisë ka thonë, une pe anulloj tenderin sepse është liru çmimi i insulinave. Pse për ty nuk ka vlejt kjo. Do me thonë, Ministria ka thonë, prej 2020 është kur u shpoll që tender, deri tash 2023 ka pas lirim të çmimit insulinave. Për që ato pe anulloj. Pse se ki pranu të si OSHP këtë ashtë? Nasi, veç ta thome edhe një gjo, krahasimin e vlerave që i ka bo Ministria e Shëndetësisë, i ka bo me një ofertë të jashtme, që për neve nuk ka qenë, nuk është legjitime. Oferta e tregut? Nuk është legjitime, sepse nuk bazohet në dispozitat ligjore të nenit 62. Kimete, nëse i shrit çmimi, a kish qenë valide? Ai kom i marrë edhe mi qitë ofertat për para. Ai aty bën vlerësim. OSHP-ja nuk bën vlerësim. OSHP-ja shet që të nenin 62. OSHP-ja nuk bën vlerësim. Prandaj ai duhet me shkrujt në pretash. Nalu, këtë çmimi për juve është zot. Është një farë zoti, unioni pe kritereve. Nalu, me bo me pas qenë rritja e çmimit. Pezojnë që është rrit çmimi insulinave, po donë Ministria me anullu. Aja kështë e pranu? Jeta, veç një gjotë ta thëmë, unë as nuk e pranoj, as nuk e anulloj. Unë jap një votë. Dhe, një votë, vota jote për vota a kish pas drejt me anullu në bazë të faktit që o rrit çmimi insulinave? Jo, sepse regullat e lojës unë e kallëzova, si kurse që nuk ndronë të pjesa administrative, nuk ndronë as të çmimi, as nuk ndronë. Mirë, po në qatë rast që po ta rishtroj pyetjen, operatori ekonomik, a kish pas drejt mu tërheq nëse është rrit çmimi? Jeta, qëre ta thom një gjo, unë nuk muj me vdal tash në pjesën e tënë, edhe me diskutu për pjesën e tëne se cilat janë drejtat. Veç më përgjegjë mënyrë hipotetike, kur e shtroj. Jo, mënyrë hipotetike unë nuk muj me thonë, unë veç thëmë, që kjo, vota jem është që kjo aktivitet kthehet në rivlerësim.
i ki dy ofertus, njoni është 400.000 euro maj lirë, tjetri është 400.000 euro maj shtrejt. Se cili e përmbush kriterin e cilësis, garancis, për cilat Ministria e Shëndetësisë veç po thirret publikisht dhe asnjëherë nuk është e shkruar në vendim. Kur po thu po thirret publikisht, veç publikisht po thirret. Publikisht Ministria e Shëndetësisë po thotë, nuk është i mirë ky operatori më i lirë se s'ka autorizim marketing edhe si pasojë ka mundësi cilësia me qenë më e dobët. Ti po thu që ata duhen me argumentu shkencëtarisht. Ai duhet me edhe shkencëtarisht edhe me shkruajt në vendim me pas bazë juridike. Çfarë se ka shkruajt në vendim? Po nuk e ka shkruajt pra në vendim që unë po e anuloj për shkak se ka ndodhur një mospërputhje e ligjit ose udhëzimit administrativ dhe unë do të marr mosa ndaj këto sepse unë nuk do të nënshkruaj. Qysh po dalin publikisht? Mirë, po është shumë e arsyeshme kur ta logjika e thjesht, Kimete, logjika e thjesht. Prej faktit që është ulë çmimi i insulinës, ja vlen për me anulu, unë po menoj për taksapagusin e Kosovës. Nëse ju punoni për taksapagusin, nëse ju jeni institucioni joni, na ju pagujmë rrogat juve, që ju me këqyr, cili është edhe çmimi më i mirë për neve. Se ju se pranoni kështu, sepse 2 herë kanë qenë i rekomanduar operatori ekonomik që është 500.000 euro më i shtrejt. Dhe si pas krejta kësaj analize, nëse e lën ti çat operator që është 500.000 euro më shtrejt, Ministria e Shëndetësisë ka me përqafu. Na kemi thonë, nuk po të përzihemi as në 500.000 euro sepse mbi të gjitha është shëndeti publik. Dhe une nuk mëj me thonë, tash të shkojmë te i liri, shkojmë te i liri kur rrezikohet jeta e qytetorit. Në fakt kanë thonë që ai tjetri s'është i përgjithshëm se s'ka autorizim. Por, jo, nuk kanë thonë se këtu raporti është kështu. Por, neve veç duhet me na prova, argumente, fakte, me na tregu që njoni nuk i plotson do kushte, tjetri i plotson. Kur gjë ma tepër. Ose edhe anulimin që e bën, duhet me pas provë dhe argument. Mirë. A bën, kur ju e keni arsyetu vendimin e juj kur keni anulu plot tendera, që është 25 korikut në 2022, vendimi i OSHP-së. Cili numër më fal? Thot, vendimi i OSHP-së me 25 korrik 2022, përgjithësi kur e keni marrë për ankimimet që ju ka mbot shumëta, keni thonë. E kemi spoj mire me ankesat e operatorëve ekonomik sepse ka pas autoritete kontraktuese që veç i ka nënshkruar kontratat, s'ja vlen mo me vendosna. Ka institucione që mo nuk kanë buxhet. Edhe një prej arsyetimeve treta që keni thonë në vendimin e juj të OSHP-së është që ka raste kur ka ngritje të çmimeve, për që ato s'po vendosim. Do me thonë eksplicit, nalo, ti e ki përdor, si OSHP, jo ti, OSHP-ja ka vendos çmimin me marrë si arsye pse anullojnë konkursin, pse jo edhe uljen e çmimeve mos me marrë si arsye. Që ta tregoj një gjë, për shkak se ulja e çmimeve që atëherë nuk ka qenë as diskutim. Fare. Na e dim kohë pandemisë u rritën krejt. Këto e kemi marrë një prej arsyeve ka qenë, tash sa pe kujtoj, se me të vërtet na kemi vendime shumë për çdo ditë dhe na nuk mujmi ndoshta me ta dhon përgjigjen e duhun. Mirë po. Njëna prej tyne ka qenë për shkak se kur aktivitetet e prokurimit i kanë hapë këto autoritetet kontraktuese, operatorët ekonomike kanë shkruajt kanë një email, edhe kanë thonë arsyeshmërinë e tyne, duke thonë që unë nuk kam mundësi, sepse është rrit transporti, është rrit nafta, është rrit kjo, me plotsu këtë kërkesë. Do me thonë, nëse unë si operator ekonomik, nalo, bërtas edhe thëmë, o OSHP, nuk muj mo me që të çmim me të ofru që ofertë që ta ku ma afru për para, ti reagon. Pse ti si OSHP nuk mundesh me reagu në momentin kur ndrohet situata? Pse ti për neve si taksapagus? Operatori ekonomik, nështë unë e me ta bërç, operatori ekonomik nuk reagon ndaj neve, asnjëherë. Ndaj autoriteti kontraktues. Ai reagon te autoriteti kontraktues. Autoriteti kontraktues e kanë diskusion. Rritja e çmimeve ka zot. Pse ulja e çmimeve s'ka zot? Është e veni që ata thonë. Është e veni, thotë unë nuk kam interes me dhon 500.000 euro ma shtrejt, ose unë nuk kam interes 400.000 euro. Ama Ministria ka thonë, është liru çmimi, për që ato pe anullojmë. Qëre, jetë, ajo ka thonë pe anullojmë për që ata, ka thonë jo kështu në bazë ligjore, ka thonë publikisht, qysh po thotë edhe për shëndetin. Me shkrim s'ka? Jo. Do me thonë, vazhdimisht e ka qitë atë pjesën që tash është liru, sepse ka bo një kontratë burimore, nuk po du me hi në pjesën e as kërkujt në anën tjetër.
Thjesht po du me tregu pjesën tonë që e kemi përpara. Mirë, unë për çato po pyes, a është bazë e arsyeshme nëse kanë kalu 2 vjet? Nëse kanë kalu 2 vjet, nëse i bjen ai arsyetimin pse është ndryshu çmimi, ku i ka marrë ato oferta, a janë ato ofertu. Po i ka pru, ti po thus pozicion vlefshme për mu. Na po flasim nëse, thot, ka ndru ligji, që kjo pika e parë, shkelje e ligjit, Jo, është boni ndryshim, kemi marrë masa ka ndru nga ligji, s'ka thonë Kimete, ka thonë ka ndru çmimi. Po, krahasimin, shiko jeta, krahasimin e çmimit, varet se ti ku e merr. Ku e qetë? O, hitë së me rëndësi, nëse ka diku ma lirë, kena me ri shpallë. Ku e dim na që ajo është pra me autorizim marketing? Do të thotë, duhet me na kallëzu që ky personi që është me autorizim marketing, 1, 2, 3, 5 ofertues janë, dhe ata e kanë cilësi, kanë me autorizim marketing, mujnë me ardhë, nuk e kujtoj tash në vendimes decidivisht, po jo. Po, veqe, ju si OSHP, kur të taj ko marrë një ofertë edhe ka zvoglim të çmimeve, pse ju nuk e ulëm të një tregu nëse me një ekspertin, me këshyr ekspertin? Jo, na nuk e kemi atë rol. Qëre, jetë, na jemi organ fshirtues i pavarur në kuptimin administrativ. Po, qysh keni konstatu që vlerësimi i Ministrisë nuk vlen? Qysh ke konstatu? Na nuk kemi thonë nuk vlen, po i kemi thonë birë te argumente dhe fakte dhe kallëzona neve çka po vlen. Ktheje dosjen rivlerësim, si organ. Ja, ta ka thënë jo birë ti. Jo, Berti, tu shty. Tash unë po ta tregoj. Do me thonë, na si organ administrativ kemi thonë, qëre, birë fakte, argumente, ktheje dosjen rivlerësim, i kitë që ta 2 operatorë. Ma Ministria ta ka pru një kalkulim? Nuk po që s'ka pru kalkulim? Jo, nuk ka pru kalkulim. Tabel, ta ka pru. Të ka kallëzu që 160.000 euro ma pak. Jo, tash më shkojmë si te komisioni. Nuk e ki informacionin... Gabe. Jo, nuk ka pru, se unë i kam i vendimet, janë publikume që nuk... Po vendimi i OSHP-së është i publikum, është dokument i publikumi i OSHP-së. Që ato e ko marrën, e te jo? Jo, nuk thot që a i ka dollë... Në i prokurim e ko marrë, një prokurim e ko marrë. Një prokurim, po a i nuk ka pru prova e fakte që me thonë, qëre, edhe unë e sot thëmë, qumë shte, po e marë, më falni, unë për publikun po kërkoj falje, qumë shte është pak ma i lirë, po duhet me kallëzu, sepse po e rrezikoj shëndetin e publikut, duhet me kallëzu, qka po shti në treg që është ma i lirë. Nuk gudzoj, unë me dollë, po që s'po folim për rrezikim, po folim për çmim. Jas qësoj dosjes tenderit, që to është i përcaktum, qka unë lejoj, me qfar parametrash ata duhet me apliku, tani me shku të çmimi, se shefe jetë, aty një në nonë po thotë, unë e bëj edhe 500.000 euro ma të shtrejt, po te po ma lejon mu me udhëzim administrativ, unë po eruj cilësin dhe garancin e shëndetit publik, një në nonë. Tjetër në nonë tash po na dilka, po na thëjka që neves po na i lejojnë ma të lirë. Jetë të e dy gjona kontradiktore. Dhe unë, si vote jemja, nuk thom as një cent i qytetarit mu dhonë për diçka që nuk e kena të argumentume dhe faktume juridikisht në bazën e ligjit. Kem thonë, e ki dosjen rivlerësim. Vota jam nuk ka qenë as ma pak, as ma shumë se kolegëve të mi. A donë me ti numru krej kush u ardej në këtë përfundim? Do me thonë. Kena një vendim të OSHP-së që është e Bordit kalum, që ka thonë rivlerësim. Për këtë aktivitet, mos ta ngatrojmë. Rivlerësim që është e formume nëse dojmë edhe po i lexojmë emrat prej 3 anëtarëve. Prej anëtarëve, 3. Shkojmë, kemi qaj vendim nuk është ataku në gjykat. Është vendimi 397-409, që është i joni, që është prej 5 anëtarëve. Thotë rivlerësim, do të thotë sepse Ministria e Shëndetësisë nuk i ka zbatu mirë procedurën se qyshe ka bo dosjen e tenderit. Edhe i kanë qënë gjykat? Ta shkojmë, bojnë 3 edhe 5, bojnë 8. Qa 397 e ka në ataku në gjykat. Qa 397 edhe në shkallë parë edhe në shkallë dytë. Kush e ka ataku? Ministria e Shëndetësisë? Ministria e Shëndetësisë edhe njoni prej operatorëve ekonomikë. Aty janë 4 vendime, 2 shkallës të parë, 2 shkallës dytë. 8 edhe 2 shkallës 2, 6 gjyqtar, bojnë 14, edhe 2 shkallës të parë, bojnë 16 gjyqtar dhe i tani, me neve. O është 596, që jena 3 anëtarë të Bordit, bojnë 19. Edhe 596 është ataku në gjykat, që është 1 gjyqtar shkallë parë 20, dhe 3 gjyqtar shkallë 2, që janë 23.
anëtar. Do me thonë, 23 gjyqtar panelist kanë thonë që kjo dosje nuk është anullu si pas dispozitave që i lejon një 62. Mirë, po ta cekim, që gjykatat nuk janë lshu në vlerësim, po... Jo, pavarësisht që ne kemi një vendim 596 që i thotë, decidivisht që hudhet padia dhe propozimi për mos, kur e merr e lexon arsyetimin, nuk është lshu në shtjellimin e provave. Por, e thot, gjykata e shkallës 2, edhe e parë, thot, një organ administrativ më i lartë ka të drejtë të kthejë në një organ administrativ që është më i ulët për me përmisu qatë procedurë. Edhe vendimi jonë për publikun dhe për gjithë nuk është vendim meritor. As i gjykatës në këtë rast, sepse masi s'është Çka i bën meritor? Meritor është kur përfundon ai aktiviteti prokurimit. Do të thotë ose anullohet mbi bazën e ligjit, për shembull nga Ministria e Shëndetësisë në këtë rast, dhe na çat anulim e lojmë fuqi, ose jepet njëonit prej operatorëve ekonomik. E nëse e kish, Nalo, nëse e kish vlerësu Ministria e Shëndetësisë, tenderin, që ashtu që shikeni thonë ju, me instruksionet e juja, a ja ktheni ju apet? Ministria e Shëndetësisë, na nuk i kemi dhënë A është përfundimtare që atëherë, a është përfundimtare? Na nuk i kemi, të përmisojmë, nuk i kemi dhënë instruksione. Ministria e Çfarë keni thonë, rivlerësoni? E ka anullu, do me thonë, Ministria e Shëndetësisë në faktin kur kemi shku na... Po, nëse dënë me anullu, që atë ndër? Jetë, veç të përmisoj qëtu. Kur kemi shku na, prej 2 vendimet tona, që ti bordi janë bi bazën që është anullu një aktivitet. Do me thonë, nuk ka pas të rekomandu mi thonë na Ministrisë larga saj që na me dëmtu qoftë bugjetin, qoftë shëndetin e popullatës. Do me thonë, na nuk i kemi thonë merre këto, heke këto. E ka anullu, i kemi thonë bëje bazën ligjore të anullimin bi bazën që lejon ligji. Dhe, i ki 2 operator të përgjegjshëm. Jo, i ki thonë rivlerësoje. I ki thonë rivlerësoje, sepse su në anullon, se ki pranu anullimin. I ki 2 operator të përgjegjshëm. Dhe në qëfse ti menon si shpi e jotja që kjo duhet me u anullu, gjeje bazën ligjore në 62. Po, që i ka dalë, i ke thonë një farë mënyre, që ki thonë t'i zgedhe qëtove, që i ke thonë operatori ekonomik ma i liri është i përgjegjshëm. Nuk e kena thonë veç. Edhe pse se ka autorizim marketing, unë i ke thonë është i përgjegjshëm, nuk u zënë sepse ki në kritere, ja ki përkujtu. Qashtu. Edhe aj s'ka dosh. E ka dosjen e tenderit që i ka përcaktu që ato kritere. Aj e ka leju kush duhet me marrë pjesë, thash edhe njëherë. Që to që kem thonë na, që fenë rishqyrtim... A është të puna që operatori ekonomik ju ka kërcënu me padi të gjithve, edhe juve OSHP-së, edhe Ministrisë Shëndetësisë që kam ju padit nëse e shpallnit pa përgjegjshëm, apo e anullojnë pa regula? Na kemi vendimet e gjykatës. A ju ka qenë gjyq? Po që i kemi... Kosovës, po i kemi vendimet e gjykatës, që neve na kanë bështet. Mirë, Mediteku, e ky farmalideri... Edhe OSHP-ja. E farmalideri, e ka qenë edhe Ministria e Shëndetësisë. Farmalideri, na nuk kemi njohuri. Publikisht thuhet, po na nuk kemi njohuri. Atëherë, po a je intervistu ti prej dikujt? Prokurorisë, diçka? Jo, nuk jam intervistu. Nuk je intervistu? As për policisë? Jo. Atë ka thirë na i kush i qeverisë me të bo presion? Mu jo. Ty jo? Po foli si Kimete Gashi. Mirë. A muj me të pyta ashti, nuk është ky i vetmi tender që me 4 vjet ka zgjatë, si që te kur ke ardhë jo, nuk është i keni gjetë plot. Qa ka ndodhë në tendere tjera, edhe po du hipotetikisht me të pyt, hipotetikisht me pas ndodhë edhe me që tender njëjtë si me tjera, sepse ka autoritete kontraktuese që e ka nënshkruar kontratën o harua jo punë. Ka qenë fuqini vendimi më shës... Jetë, më falë lutëm, për para se me shku aty, më duhet me shtu diqka. Kur më pyte a ju ka pa dit, tash pe kuptoj se me ndova që më the për vendimet gjykatës. Në rrasë se gjdo operator ekonomik e ka, se në gjdo vendim na elshojmë aty një farudhëzimi që i thoj me shku. Na nuk kemi pas, unë personalisht në i kërsnim, ose unë e ta thash ma asë intervist, ose po mundet gjdo dit, sepse na që aty jemi. Mirë, ka qenë fuqi vendimi në këtë rast, po du me dalë të situata që ka qenë. Ka qenë fuqi një vendimi Ministrisë Shëndetësisë, që kontrata më ju dhonë kompanisë Meditek. Ju e keni marrë një vendim që me hedhë poshtë ankesën e farmaliderit, me një moment. A ka mujt më shëja me nënshkru kontratë? Tash, unë po foli, këtu nuk po du me foli veç më shënë se t'ingloj nashta ndryshe.
Jo, po të pyesë se institucione tjera kanë vepruar kështu, apo e kanë nënshkruar. Do me thonë, ka pas institucione që e kanë nënshkruar kontratën. Ka pas. Ka vazhdu. Po. Edhe? Pse këtë rast Ministria s'ka mujt me vazhdu? Po pyet e bre Ministrisë se di. Nuk e di. A ka mujt me nënshkruar dhe a kish ty nai ligj nai sen? Jo. Jo, sepse qështu kanë vepru tjerat institucione. Do me thonë tjerat autoritete kontraktuese, se na e kemi hudh. E ju e sa kesa që i keni hedh një herë poshtë, po. 2022 i keni hedh poshtë, sa i keni rishqyrtu? I kemi rishqyrtu të gjitha ato të cilat janë anullu pa bazë. Do me thonë, në rast se Ministria e Shëndetësisë në këtë rast ka thonë që pe anulloj, atëherë ju ka linde drejta e dytë operatorëve me arte na. Mirë, veç a është qaj vendimi koriku 2022 meritor? A ka qenë përfundimtar, meritor? Po. Atëherë, se përishqyrtoni ankesën e operatorit ekonomik? Po ligji e thotë, sepse ata nuk kanë shku me nënshkru me vazhdu, po ata e kanë shku një vendim. Do më do, nëse i kishin nënshkru? Kur gjë kërkujt, kish vazhdu, ish harru kjo punë. Po se ka nënshkru? A i se ka nënshkru mbi bazën e do me thonë se ka nënshkru vendimin e ti. Dhe qka ka bo, e ka lëshu një vendim. A ti që më shoja s'ka dosht mi avon me ditekut, se s'ka nënshkru. O, se di jetë. Po ka mujt me nënshkru me ditekut. Nalu, veç konfirma ma, që ka mujt me nënshkru me ditekut. Që aty me ditekun. Po qa ka bo Ministria në Shëndetësisë, e ka lëshu një vendim. Edhe ja ka dhonë që të drejtën 50 dhe det se kujtoj që ti drejtosh OSHP-së të dëve. Edhe me ditekut, edhe këti udhëzimit që nuk e ka udhëzimin administrativ. Do me thonë, vendimi nuk është në nënshkrim e kontratës. Jo, e ka lëshu një vendim. Vendim që do mi adhonë me ditekut, a qka? Jo, e ka lëshu një vendim, edhe ka thonë, unë e anulloj këtë aktivitet, edhe jau ka dhonë të dëve. Edhe kur jau ka dhonë të dëve, ata të drejtën për ankes, ata të dët, të vendimi 397, mirë, veç të vendimi, arsytimi i që ti vendimit më shës është që është ullja e çmimeve, arsy. Pse ka vendos me anullu. Jetë, ajo, shikoje që po thëmë, ajo dhe po thotë, po rrezikohet publiku. Ajo dhe po thotë, do me thonë, po duhet me arsye tu, duhet me thonë ullja e çmimeve, unë kam ofert me autorizim marketing. Po nësë podim se diçka tjetër po thojnë publik, diçka tjetër letra. E letra, a thotë po rrezikohet publiku, që ty në qëtë vendin? Jo, nuk e thotë. Thotë veç për çmim. Nuk e thotë, po edhe, jetë, edhe një gjo po ta thomë. Edhe kur thot po rrezikohet publiku. Na normalisht që nuk kemi mjete me provu ndryshe duhet me mbështet. Por edhe ato duhet me faktu. Duhet me faktu. Se nuk ka logjik me thonë unë po rrezikohet publiku dhe asnjë gjë tjetër. Mirë. Po du me dal te çështja e transparencës. Ministria e ka anullu tenderin, ju keni pranuar ankesën e keni shqyrtuar, para se me kalu te përmbajtja e vendimit. A bon me ditë pse keni vendosi OSHP me majt seancë pa i dëgju palët? Kimete, shtëpia jonë ku kjo është këtu, është interesume për transparencë maksimale, me i pa seancat e OSHP-s. Para se me ardhë ju, bordi i ri, i zgjedhën nga vetëvendosja, po ju thojmë, na po ju thojmë bordi vetëvendosjes, ti po thu sjeni, po që na po ju thojmë, ka pas seancat hapuna. Hysni hoxha, para pensionit majke të hapuna seancat. Qaj që shokon? Qaj është për që shka qenë qashto? Pse ju s'moni seancat hapuna me i pa palët, me gjirim, ku na mujnë pa argumentet? Tash po i dalë zëdhën se OSHP-s. Pre ta thëm një gjo. Na gjitho seancë e kena të hapur. Nuk e di pse e ki këto informacion. Po, online në YouTube i ki. Jo si thirni, ama si thirni palët. Kënë mëre si trosin, ajo është publike. Po mëre 397 e kim pranit palve. Ministrinë e Shëndetësisë, a e keni thirë shtu? Kur e keni thirë? 397 vendimin e parë na e kemi thirë dhe kemi majtë seancë publike. Kanë qenë përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, qëre jetë. Ligji i procedurës administrative nuk e obligon që çdo vendim të majtë seancë. Mirë, më shën e keni thirë, këta dy tjerë ta e keni thirë? Me ditekun, formaliteti? A di sa kanë qenë aty? A kanë qenë dëshmitar aty? A është e gjirume kjo? Po, mërë është e gjirume dhe ki mundësi me ma në YouTube. Bëje një kërkes dhe posaçërisht ta dërgojnë. Po, do me thonë, mos të harroj, kanë qenë ndikun 5-16 vetë, ka qenë Demokracia Plus, ka qenë një gazetar, kanë qenë plot, kanë qenë 2 palët, ka 2-3 avokat. E vendimi i fundit pëse së bojë hapur? Po, jeta, unë e ta thash ligji procedurës administrative lejon që ti mos me majtë seancë heq. Na e kemi majtë seancën e parë për shkak të konfliktivitetit. që është tender 6 milion eurësh,
që po zhagitet kaq shumë, që ka interes publik, është bëhe madhe, pse çdo seancë mos me majt hapur? Na çdo seancë majmë hapur. Po çes të fundit. Po këta s'kem majt fare. Do të thotë se e lejon ligji, ose duhet me majt seancën e hapur, ose nuk mani herë seancë, sepse nuk e kemi na veç këtë vendim. Atëherë, në fund të intervistës, po du me të pyet, i përmene, po du me ju kthy ides që po kërkojnë veç ty me shkarku Kimete. Pse të kanë pikirat veç ty, nëse po thu mbi 20 zyrtar, gjyqtar, jurista, kanë vendos që shki vendos ti? Pse bashkë? Të me thonë, jo zyrtar, po fix gjyqtar, një edhe panelist, që kanë vendos njëjtë si kur vota janë. Ose minimum, se jo dhe 2 anëtarë tjerë të komisionit bashkë me ty që janë, në shëpër. Jo, na jena 5. Mirë, ju që keni vendos, a jeni 5 a 3? 5. Herën e 2 që kemi met 4. A ka na njoni mendim mos pajtus me vendimin që keni shruti? Jo. Të gjithë janë për rivlerësim dosjes. Kimete, qka ju ki bo, që ty po dojnë me shkarku? Qka o puna? Po jetë nashta, shefe, unë gjdo vendim që të ta merë kuvendi ose tani që ka inicu qeveria, unë do ta përqafoj. Në kuptimin, nuk do të... Thjerë do ta kërkoj drejtën time, është e pa diskutushme. Pse veç mu, edhe mu po m'intereson. Por, unë jam e bindur, si jeta, që informacioni nuk është i sakt, nuk është i dhonën në qeverinë e Republikës të Kosovës. Ka gabu dikush që kjo hallka, ka gabu dikush. E ki fjallën, Albin Kurti, dikush s'pe i kalëzën krejta. Nuk po dune kështu me thonë, por është publiku dhe ka marrë një mos dezinformuse. Vota jem dhe vota gjitha atyne ka qenë veç rivlerësim. Nuk kena dhonë vendim meritor. Nuk kem dëmtu kërkon. Po si ka konvenu, me rivlerësu, sepse me qmi më dosh me vendos, e si ka pëlqy kriteri që e ka qitë një sekretar para prakisht, para 3 vjetë. Nuk po du me thonë, sepse unë po ta i numrova, 23 dollëm. 23 veta dollëm. Njëjtë si kurse vota jem. Unë halo besoj fuqishëm, që ka marrë një dhonë publike dezinformuse. Dhe tash, shefe jetë, aje zoja shpis këtu, dhe me orë dikush cili do, ose me pa një televizion, ose edhe me thonë që kjo mos është damtu. Ti normalisht që ki me thonë, merë një mosa. Por, jo, dhe deputet, ka dalë, që ata që duhet me marë mosa. Realisht, jo ministrat, jo kryeministri, deputetet. Deputetet po thu si lexojnë letrat? Jo, nuk po thëmë, unë e fola dhe në tash është veç është një inicim, një vendim, i qeverisë për shkarkim. Nuk e di, unë halo besoj që nuk shkon deri te seanca, për shkak se unë halo besoj që nuk është informacioni i duhur. Te kush nuk ka informacioni? Nuk është, te kush do që e ka... Se deputetet që po të marim pyetje, apo duke që s'janë tu, ishen 2 sesionet parlamentit, komisionit për buxhet, apo edhe ato do që s'podin? Ishen dhe të, jo, unë mendoj që herën e fundit që isha, se deri herën e fundit se 2 herë më ra aty me u përballë. Javën e kalu me ishe? Po, do me thonë herën e fundit që isha të mërkurën, ka qenë hera e 3. Menoj që adit isha nështë edhe pak ma e qartë edhe unë, mëse arros edhe deputetet edhe qeveria edhe kanë shumë probleme ma të mdoja. Nuk po du me minimizu punën e OSHP-së, se unë e di qëfar problemi... Kanë 6 milion euro tenderi, du me ditë. Unë e di qëfar probleme është e qëfar përgjëtësi shkena aty. Jo, që ta deputetë s'kanë punë matë meqme, se me i di që to. Unë po thëmë që këta kanë punë shumë matë mdoja, nështë se me arde i këtu. Po në moment që ullën edhe e ledzojnë, për para këtë dosje kanë me vërtetu që to që po e thëmë unë. Aje të thonë me fjallë tjera që Ministria Shëndetësisë ka juristat mirë që ja kalzojnë nëse do të me anullu që tender për interes publikut, se po dënë një dikush me autorizim marketing, duhet me gjithë arsyetimin qësh duhet dhe me shkryj qësh duhet. S'ka njerë që di me shkryj qësh duhet? Qëre, jetë, kur gjë ma shumë, një shpi është juristi mirë. Një jurist i mirë, këtë aktivitet, prokurimit nuk e kishlon me orë 8-3 vjetë. Veç një jurist i mirë. Edhe mi marë mi qitë provat për para. Dikush po i thot që s'ko ka cilësia.
Me marrë një provë, ku e argumenton ai cilësin. Dikush tjetër po thoi ka çmimi. Me marrë një provë, ku ka çmimi. Edhe me radhë, me rendit, me bo një kronologji, me marrë një vendim, edhe me zbatu një 62. Nuk ka njerin botë që mundet me rëcu. Mirë, faleminderit Kimete Gashi. Ishte kjo anëtarja e Bordit të OSHP-së. E pam anën e saj, javën e kalume e patëm debatin ku i pam anët e operatorëve, 2 operatorëve ekonomik që po shtyhen në këtë rast, apo kam bo ankimime në OSHP, do ta boj maksimumin me marrë edhe një palë tretë në këtë rast që e kena Ministrinë e Shëndetësisë për me i ra deri në fund hulumtimit për këtë tender. E tash ta ndjekim intervistën me ambasadorin e Suedisë Kosovë, Jonas Westerlund. Ambassador Jonas Westerlund, welcome to Kallëzo për një me. Thank you so much for having me. I'd like to start off immediately with a tense situation in the north. Right now we have K4, which is in front of municipal buildings, and the action of Kosovo police is being held. There's police in K4 trying to make it possible for the mayors to go inside the building. The international community's reactions are that they blame Kosovo authorities and police for raising the tensions. Do you agree with your colleagues on this? Well, I think we've been quite clear from European capitals and also from the American side that we believe that these incidents are most unfortunate. This is not the right time. There's a Greek word called kairos, which means that you have to find the opportune time for when you do something or when you say something. This is not the right time to focus on northern Kosovo. The right time is to focus on the implementation of the normalization agreement. So I can only echo what other European capitals have said, that is to condemn these incidents. That is to deplore the attacks against EULEX and KFOR and to try and de-escalate the situation. So when is it ever the right time to bring about law and order? Because as I hear you, it's been 23 years. For me, it's such a déjà vu as a journalist. I know similar situations many times throughout these 23 years since the end of the war. For you, it's the first time, because you're ambassador for the first time in Kosovo here, but there's never been the right time, and the situation in the north has always been like this. Jeta, you know very well that I've been here before in 1999, and I crossed the bridge to Mitrovica in 1999. And as I said before, it's very disappointing to come back 23 years later and cross the bridge again with very little progress. So I agree with you. But the time is certainly not right now when we just have a very good step with the Brussels agreement and the Ohrid annex. So now is not the right time to focus on issues in northern Kosovo. Look at the big picture, solve that first. And then we can solve the other issues. I think now what's happening now is that we need some sort of temporary political agreement for the North, given what's happening now. Now I'm speaking about in a very short-term approach in the next couple of days. We need to have some sort of temporary solution. I'm not going to prescribe any solutions here and now, right? But I think there are a number of confidence-building measures that one can use and balance the interests of both parties. Okay. And have some sort of agreement on this. Because you said what you're saying now to a group of journalists what I was a part of, and everybody there asked you, so how come that Brussels is not negotiating or trying to intermediate in the current crisis that has been created in the north due to the resignation of mayors? Then we had to have an election. Then the mayors were elected. Neither of this is part of the negotiations in Brussels when the crisis is hitting just in front of our eyes. You said to journalists, I remember, you need to ask the EU that question. But since we don't have the EU, and you are pointing out that I have some ideas, can you share with me ideas? What would you do as an intermediate crisis of the North agreement if this was you being the EU? You have a very good memory. That's good.
What I would do, let me start with that, with the last question. Like I said, I don't want to prescribe this. There are ongoing talks now as we speak on this, but there are a number of issues that you can mention and you can use when it comes to building up confidence building measures. That is not to use police force. For example, that is to have a dialogue. How do you solve the issue with the mayors, for example? I mean, how do you do that? You can always have the legal approach that the mayors have the right to have the access to the municipal buildings, and that is correct. They do, but you also have to balance that with what's happening on the ground, and you have to look at the elections that you only had less than 1% of voters. So you have to build into an approach where you balance all these factors. You cannot just have only a legal approach. So I don't want to prescribe exactly what kind of measures, but I think there is room for some sort of temporary agreement here. Who is working on this temporary agreement? Is anybody taking the lead from the international community to intermediate, or you're just expecting the Kosovo government to be the one to reach out? My understanding is that there are a number of ambassadors speaking to the government now on how we can resolve the issue. And how is the Kosovo government responding to these attempts for mediation? Well, these consultations are ongoing at the moment, so I wouldn't really know. But I think there are consultations, and they are responding, and they are listening in to many of the views from various capitals. You know as well as I do, Jeta, that there has been a lot of phone calls from many capitals, and so I think the government is engaged on this in a dialogue, which is good. But however, from where we're sitting, and majority of our viewers may think that the phone calls are largely in one direction. Kosovo government is, in the first hand, encouraged to hold elections and bring new mayors in order for municipalities not to be vacant. On the other hand, when the mayors try to go to work and there are crowds of people stopping them, Kosovo government tries to enter with police, the internationals say, oh, no, it's you who's at fault. So one day you tell Kosovo government, you're doing well done. The next day, oh, how dare you do what you're doing. This is how it looks like. So can you make up your mind? What should Kosovo government do? I believe that we can all agree that the incidents on Friday and today are most unfortunate. And so we need to de-escalate the situation. I do not have a magic wand to find a solution to this. I admit, these are very complex questions and a very complex situation. All I want to know is, do you know any phone calls to Serbian government, actually, who today issued a notice that it's allocated the army of Serbia to be at the border with Kosovo? Is any ambassador ringing Vučić? Luckily, I'm only dealing with Kosovo here as a bilateral ambassador here, right? So I wouldn't know. But if you want me to guess, I'm sure there are plenty of phone calls, both to Pristina and to Belgrade at the moment. I'll go on and talk about other things, which because there's no solution that we have. But before I go there, is there any lesson learned? I'm thinking of a tense situation we are now, but you have been witness to 8 very dramatic days in Afghanistan when stuck in the airport in August 2021, where you needed to save your own citizens. Any such lessons learned from Afghanistan, which in the end, unfortunately, it's actually the opposite of Kosovo. If the intervention in Kosovo is still an international success, that hasn't been one of the successes of international community. Nevertheless, do you have lessons learned from there? How to resolve
a tense situation? I've been working with over 10 mediation processes in the world, be it in Afghanistan, Iraq, Sudan, Somalia, and in the Balkans before. I think the lesson learned here, I'm not sure I know all the details what happened on Friday or what happened today, but I do believe that the key to success is dialogue. That is to speak to people. Even if you are not best of friends, you can still have talks. Even during during the Cold War, talks between the Soviet Union and the US a long time ago now, but even during very tense situations, take the Cuba crisis a long time ago in the 1960s, they spoke to each other. So this is what I believe it's missing. I'm not sure what happened, like I said, during Friday's events or what has happened today or during the weekend, but I think that is missing. That is the dialogue. So even if you're not best of friends, you should try and talk to each other. So if you want one thing you raised in the briefing you had for journalists, you said at that time, not only there's no dialogue, the situation wasn't that tense, but you said that there's no women in the dialogue. You pointed this out. It leaves an impression on me you notice this and you make a point out of this. What do you think women would contribute to this dialogue? There are lots of facts clearly showing that whenever you have women involved in mediation processes, they are much more sustainable. There are plenty of examples from Africa, the Middle East and Asia on this. It's just pure facts, by experience, by studying earlier mediation efforts. This is a fact. I think women represents 50% of the society. And that is the reason why they should be. I'm just curious, have you risen, you've risen this issue with journalists, have you risen this issue with Kosovo government, asking them why you don't have women in your dialogue process as a part of Kosovo delegations? I have risen it with the government. I have also risen it with the EU envoy, Mr. Lajczak, as well. Very good. What do they say? As you know, whenever we see these pictures, there are 4 men in one room, right? Yeah. So you have Vucic, you have Albin Kurti, you have Borrell, and you have Lajczak. Yeah, all men. All men. And neither of them, when you raise it with them, neither wants to leave that power, do they? Or invite someone else, no? Well, let's see what the future will bring on that subject. Okay, if we want to talk a little bit about the EU, is it a coincidence that in the time when Sweden heads the presidency of the EU, Kosovo gets green light for visa liberalization? Well, I would like to think it's not a coincidence, but I would be, as a humble Scandinavian, I'd like to underline that the Czech EU presidency really prepared the ground. As you know, the Czech EU presidency was last autumn, right? So when we took over 1st of January, just so your viewers will have that background fact as well, right? So, but we are extremely positive to Kosovo, and we were among the first to recognize Kosovo back in 2008. And I think we have contributed to that particular decision. So shall we, because we've talked so much about it, shall we believe it that in January Kosovars will be able to travel visa-free? Shall we? Oh, do we dare? Do we dare? Yes, I think we do dare. We do dare. We dare. Okay, can I also ask you then, what are your priorities, Sweden's priorities during the leadership it has on EU presidency, especially on the Balkans? Is there anything particular you want to achieve in this short presidency? Well, we have the overall priorities, of course, but that's more focused on economic development, the green agenda, and that is, of course, to support Ukraine against Russia's aggression. So it's really about Ukraine. That is really, and now the security order in Europe is being threatened by Russia. Can I ask you whether you think Kosovo will manage to get a membership in the Council of Europe, and also what is your advice? What does Kosovo need to do in order to have a successful Council of Europe membership? The Council of Europe in Strasbourg? Yes. Yes. Well,
I'm not involved in those discussions. That is a different organization. Sweden voted in favor of Kosovo membership in the Council of Europe in Strasbourg. There was a vote, as you may know, in a few months ago. There are ongoing discussions in Strasbourg on this, so let's see what happens. I think the vote gave an impression of that there's a vast number of member states who are in favor of membership for Kosovo. Now, I want to talk about the, first of all, I'm interested now until the visa-free regime, how many applications for visas roughly does Sweden get from Kosovo in terms of people who want to go largely for work? Well, it is the Swedish embassy in Skopje that is dealing with that. So I don't have the exact figures for that, but there are a number of over 100 every week. I'm interested to know about visas because one of the key reasons, according to our research, why people are leaving Kosovo is because they feel their jobs are insecure here. There's irregularities on the number of hours, the number of days, the security of the workers. They feel exploited, while in the Western Europe they feel they get properly rewarded and there's a law including health benefits, social benefits. This is according to our research. You are working on jobs and safety at work, among other things, as part of Swedish projects in Kosovo. What institutions are you working with and how are you going to improve this so not everybody wants to go to Sweden and have Swedish standards of work and stay here, get Swedish standards in Kosovo? Right. No, I think it is worrying that many people are leaving Kosovo, and I do believe that once we have the visa liberalization, we may have less people leaving because people can travel back and forth. So the interest of leaving will be less. We are supporting through our reform cooperation a number of institutions. So it's really focused very much on institutional building. So for example, we are supporting KEPA, the Kosovo Environmental Protection Agency, for example. We are supporting the Kosovo Statistical Agency. So a lot of institutional building, right? But we're also supporting Innovation Center Kosovo, ICK, to support small private businesses. As you may know, that they laid a foundation for Giraffa, a very successful business here in Kosovo. That's just one example. That's how we create employment opportunities. And precisely, I want to know, embassy is the first door when a Swedish business wants to come to a country. What are the key questions you get from businesses that want to invest here, if they want to invest at all? And what are maybe challenges of why, in the end, they decide to go elsewhere in the region, not Kosovo? Jetta, you may know that just last week, we inaugurated the Nordic Chamber of Commerce. I said to myself, well done, congratulations. We should have had that long time ago. Yes, indeed, that's my point, because I noticed that we have a Nordic Business Association in Belgrade, we have one in Tirana, we have one in Zagreb, and we have a Swedish Chamber of Commerce in Sarajevo. So why not in Pristina? That's what I said. So now it's a Nordic one, where it's a common between Sweden, Norway. Yes, so it's Denmark, Norway, Sweden and Finland, right? Okay. And that will, I hope, become a hub for Swedish companies and Nordic companies. How will it help? Well, we will have a dialogue with Swedish companies, of course Nordic companies as well, but Swedish companies, and to attract companies to come here. So that will be a hub for that. We had, for example, one region in Sweden is called Skåne, and we have what is called Invest in Skåne, a state agency, or rather a regional agency for this.
he was there during the inauguration last week. He said they had over 50 Swedish companies which are interested to visit Kosovo very, very soon. 50 companies only for that part in Sweden. So that's a very good sign. But let me tell you, many of the contacts we're having are from the Kosovo diaspora. There are over 70,000 Kosovars in Sweden, So part of the Swedish diaspora. Kosovans, right? Yes, yes. Some of them are born in Sweden, but some of them are the first generation. And those people are the ones calling me all the time and wanted to invest. Last week I also had a meeting with a Swedish couple who came to me, and we had a meeting in my room, in my embassy. And it's a Swedish couple, but they have roots in Kosovo. And they wanted to spend a few years in Kosovo. They were thankful for being raised and brought up in Sweden, but they have their own children now. They want their children to learn Albanian fluently. So they came to me and asked, how can we start a business here? How can we spend 2, 3, 4 years with our children here so they become true Kosovars? So it's remarkable that Kosovans call the Swede to help them invest in Kosovo, because they should know better than you, don't you think? No, you're right. You're right. I mean, one way of doing this would be to contact the Kosovo embassy in Stockholm, for example. But what I want to get in is that we're interested to know what do these people need in order for us then to hold our institutions accountable. Can you list some of the problems they have once they want to invest? I think the first one is really information. It's difficult to get information. So where do you have the opportunities? Where are the business opportunities? That's one thing. The other one is the bureaucracy. It takes quite a long time to register your company here. It takes a long time to do business in Kosovo still. I think we've done some improvements. We, as the Kosovo government, has done some improvements the past 1-2 years, but it's still too complicated to do business here. So those are the main 2 hurdles in my mind. Speaking about the diaspora, on the other hand, what we see often, diaspora investing, because of these lack of opportunities, most of them we see buying homes, buying flats in Kosovo. That's true. Therefore, we have our country, our cities have turned into a building site, complete building site. So many people sometimes think that money is being laundered in these building sites. I'm interested to know whether you have information that Kosovo is a place where money earned illegally in Sweden is being laundered. Is that how you see Kosovo as well? Well, on your first point, yes, it seems to be correct that we have many from the diaspora who are buying flats here, and that does not really support the economic development. It would be much better if they could support investments. So I think I'm really supportive of some of the ideas from the current government to start some sort of fund, a sovereign fund, who could contribute with that. But I'm lucky in the sense that the diaspora in Sweden have not asked me, at least, about that. Maybe they don't need to ask me about how to buy an apartment, of course, but I have many people asking the right questions. That is, how can we invest in Kosovo? On the corruption, I have no information. I know that we are financing anti-corruption activities in the country, but I don't have any information on that. Okay, one thing that these building sites do is add a lot of weight on our environment. Basically, we are getting way too many buildings which affect the quality of the air. We have no infrastructure to support those buildings necessarily. You are helping on, as you said, Environment Agency. Sweden is known for doing an economy without necessarily hurting the environment.
or on the price, to pay the price, environmental price on economic development. What are these reforms that you see Kosovo must do to become more or less a cleaner place? Because you probably are too much of a diplomat to say it, but you must have noticed how dirty Kosovo is. Well, it's difficult not to notice the air in Pristina during the wintertime. That's very difficult. You can smell the burning of coal, right? And that is perhaps the biggest hurdle. But let me be undiplomatic for a few seconds. That might be a small issue, but you see people throwing garbage in the streets. You see older people doing that together with the grandchildren and simply just throwing paper in the street, and then they're sadly teaching the grandchildren to do the same thing. When you go out to a lake here in Kosovo, what do you see? You see a lot of garbage on the beach. I mean, people here, they love to go to the lakes, the few lakes that you do have here in Kosovo, but they don't really understand. So why do you leave the bottles and the garbage left if you know you're coming back? So that is a bit annoying, to be undiplomatic. So should we tighten the law in this respect? Should we get more punishments? We don't send the police over at the lakes to watch who's throwing the garbage. No, you shouldn't. You shouldn't. How must we deal with this then? Well, I sort of confronted a few local friends about this, and they would normally respond to say that, well, the municipality should also arrange to have, you know, a garbage bin there. And have it emptied every week, right? So it's a two-way street that you need to meet halfway. I mean, maybe the mayors need to do more on this, but there's also a need for a culture change on this, right? And when you spoke about the air, I immediately wanted to ask you: have you read our energy strategy for next 10 years, which implies that there will be 200 to 400 million euros investment of our taxpayers' money in coal for the next decade. The renewables will come in, but according to that strategy, the renewables should be invested in by the private sector and donors like yourself, because you like clean energy, while my own taxpayers' money will be invested in coal. What do you think about this? In Sweden, we would have done it differently. Would you, in Sweden, exploit a wealth that you have underground, if it is coal, even if it's dirty? Would you have done it? Look, you just reminded me that after the war in 1999, I do believe that it was Sweden who managed to get the coal reactor B started again after the war. So we did help you to start with the energy on coal after 1999. We would not have done that today. So we have changed. We're having a debate in Sweden when it comes to hydropower, for example. That's been a debate for a very long time, 40, 50 years. Also a very complex debate. I mean, do we put hydro plants in every single river? Because it has consequences for the environment to do that. So we have struck a fine balance there to do that, to have hydro plants in some of the rivers. So that's the balance. But you know that most countries in Western Europe are phasing out coal, and we hope that Kosovo will do the same. Last but not least, Sweden is, I find it quite impressive how much you invest, promote, and support cultural heritage in my country, because I find that there's no benefit to your country, the fact that you restore some cultural sites of my country. Tell me, why do you do that? Because many other countries in the world, they give money to fight corruption, to improve women's rights, but not cultural heritage. They leave this to local institutions. And
how do you think this helps Kosovo's tourism? Well, immensely, I believe, because, look, I just visited Mother Teresa's mother's house where she was born in western Kosovo, a kulla there, and they are restoring it, not just for the sake of restoration, but also for the sake of tourism as well, and I do believe in that. Look, we also financed partially the restoration of the mosque in Jakova and then the old bazaar in Jakova, and that will, no one can dispute that will have tourists to come and visit Jakova for that very reasons. I would like to say that most of the development aid that Sweden stands for in the world does not necessarily benefit Sweden, but we do believe that by helping other countries we will have a much more a better world and better security around the world. So eventually it will help Sweden, right? On a global level, better security in the world and better environment will help Sweden in the end. And last, how would social justice that exists in Sweden, what can we learn from it? Where do you want to see more justice in Kosovo from the experience you've had here? Apart from the fields you talked about, more dialogue, more women. Where would you like to see more justice? Well, I have to come back to the word dialogue again, because that is really the key word in Sweden. When you have a dispute, it could be a dispute between two neighbors, an easy dispute about a tree hanging over a neighbor. It's sort of classical dispute in any cartoon. The first thing you do is to organize a mechanism where you talk to each other. It is not a legal matter. Maybe in other countries you will have to sue someone about that or about more complicated issues, but in Sweden we always start with a dialogue. Can I mention another thing? Since we spoke about environment, what I would like to do is to create a cartoon, a superhero for Kosovo, who can be the symbol of environment, but a symbol of cleaning up Kosovo as well. I mean, more the everyday garbage which I spoke about. So we will have a competition during the Anëtare Cartoon Festival among artists, and have that competition, and the Swedish embassy will pay for the publication later on for the cartoon, for the comic strip. But I hope that could symbolize a much better environment. But is environment one of the criteria to make an environmental hero through the cartoons? Yes. That's the criteria. Yes. I think it's a great idea. It should be video. Yes. I think it's a great idea. And finally, I know you invest in free media a lot also. So I want your comment on the recent attacks to the journalists that have happened in the north. There's been journalists' cars being ravaged, attacked, broken. What do you think this does to the media, considering you have 2 decades long of history and investment in free media in Kosovo? No, but what can I say? It's terrible. I mean, we can see an increase in many countries, and in particular many conflicts around the world regarding attacks on journalists. And that is really the first step to a less democratic state. So I wholeheartedly condemn that. I think you have such a great media landscape in Kosovo. If you compare to many other countries in the world, you're really, given that you're still a young nation and that you had a conflict in this country, I think you're a great example of this. In the end, can I ask you to publicly speak about women being involved in the dialogue a bit more? I've heard you speak about it in briefings, and now you say to meetings to the government. We would appreciate it if you do it. I promise you, Jetta, I will do that. I promise you. Thank you. Thank you, Mester. Thanks for being in the program. Thank you for having me. Thank you. Këto ishin intervistat që kemi përgatit për ju sonte. E tash për tenderin e insulinës, vlen oferta për Ministrinë e Shëndetësisë që ta marrim edhe versionin e tyre në një intervistë, ta ndigjojmë edhe anën e Ministrisë së Shëndetësisë, pasi që deri më tani në debatin që kemi zhvilluar javën e kaluar,
e kemi ndëgju versionin e 2 kompanive të përfshira të cilat kanë parashtruar ankesën në OSHP, sonte ndëgjum versionin e anëtares së bordit të OSHP-së, ndërsa në ditën në vijim po shpresojmë që mund t'ju bim edhe juve si shikues versionin e Ministrisë së Shëndetësisë. Kaq kemi për sonte. Vazhdoni me na shkruajt kallzo.com. Deri në emisionin e radhës, prej meje, natën e mirë.